kanë thonë që shqiptarët janë balë, janë tegër, janë me bishta. Të ne shqiptarët është një problem. Problemi malë është që ka gjelozi. Kur veprimet e Ibrahim Rugovës nuk kanë mosbe, edhe me generata. Shkojmë. Pytin më bënë. Pomë. Kush me ndonë që ka me i fitu sjedit? Kush me ndonë që ka me i fitu? Kush e meriton? A me thonë, kjo është. Kush e meriton, se dëshira jem është mu edhe me të thonë. Po hajtë pëjë se po më interesan. Po, dëshira jem është Lëdëkëja. Sepse Lëdëkëja është partia e parë. Që i ka thonë Miloševićit, stop, se nuk njo, kur s'ka pas në Kosovë as ushtri, as ka pas polici, as një dikush që i ndihmon, Ibrahim Rugovës me Lëdëkën nuk ka pas atëherë. Që ka mendon që ka kriju, ka bon mas shumë ti partia në fjollë, ti qka që javlin me cejtë? Partia ka bo mrekulli, nëse i analizojmë pa i nati, se unë e thash, kër i ka thonë sërbistë nuk njo, edhe e ka ullheq komplet shtetin, popullën e Kosovës, atëhere shumë kush ka mendue u befasue, dhe e ka bo botën për veti, mrekullia që e ka bo Ibrahim Rugova me Lëdëkën, mrekullin që e përmena është e ka bo botën për veti, sepse qaja botë para këtyne viteve, para viteve të nëdhajta, për shqiptarë nuk ka pas mendimet mira, sepse propaganda e Sërbisë dhe e ish Jugoslavisë kanë thonë që shqiptarët janë kanibal, janë tegër, janë me bishta, gjithë shka na kanë thonë. Faktikisht dhe pri shumë shteteve nuk jem konë asë njoftëm. Po jo pra ka shtete që nuk e kanë ditë ku është Kosova. Dhe para me ndota shte në atë situatë, kur ty nuk nje kërkush, po edhe ata që të njohin, kanë mendim të keqë për propagandës të Sërbisë edhe ish Jugoslavisë, fjallët matë në dyta që i kanë thonit këqia për shqiptarë, atëhere ka gjë problem u kom me dalë dikush edhe mu mënu me qatë propagandë 100 vjeqare të Sërbisë, me shëndru në fitore, me shëndru me hudhë poshtat propagandë dhe me bo botën për veti. Këto ka bo Ibrahim Rugova me Lëdëkën. E kjo është mrekulli. Po se shtetin në fjallë ka pasat dominantin e vetë, dhe normalisht që edhe tjertë i kam besu asoj. Po, absolutisht. Pra ndaj, se si kur mos ta kishë bo botën për veti Ibrahim Rugova, ata nuk na kishë ndihmu neve në luft, sepse ti nuk i ndihmon dikujt që ki një mendim të keqë për ta. Apo? Por e ka shëndruë propagandën e ish Jugoslavisë edhe të Sërbisë me qindra vjetë edhe i boni meqë botën. Kjo është kulmi i fitores, kulmi i suksesit të Lëdëkës, po thamë, në krye gjithmonë me... Sepse Lëdëkëja është partia e parë, që i ka thonë Miloševićit, stop, se nuk njo, kur s'ka pas në Kosovë as ushtri, as ka pas polici, as një dikush që i ndihmon, Ibrahim Rugovës me Lëdëkën nuk ka pas atëherë. Që ka mendon që ka kriju, ka bon mas shumë ti partia në fjollë, ti qka që javlin me cejtë? Partia ka bo mrekulli, nëse i analizojmë pa i nati. Se unë e thash, kur i ka thonë sërbistë nuk njo, edhe e ka ullheq komplet shtetin, popullën e Kosovës, atëhere shumë kush ka mendue u befasue, dhe e ka bo botën për veti, mrekullia që e ka bo Ibrahim Rugova me Lëdëkën, mrekullin që e përmena është e ka bo botën për veti, sepse qaja botë para këtyne viteve, para viteve të nëdhajta. Por shqiptarë nuk ka pas mendimet mira, sepse propaganda e Sërbisë dhe e ish Jugoslavisë kanë thonë që shqiptarët janë kanibal, janë tegër, janë me bishta,
gjithçka na kanë thonë. Praktikisht edhe për shumë shteteve nuk jem kon as të njoftum. Po jo pra. Jo pra, ka shtete që nuk e kanë ditë ku është Kosova. Dhe para me ndohë të ashtë në atë situatë, kur ty nuk nje kërkush, po edhe ata që të njohenë, kanë mendim të keqë për propagandës të Sërbisë edhe ish Jugoslavisë, fjallë matë në dyta që i kanë thonë të këqia për shqiptarë, atëhere ka gjë problem u ka me dalë dikush edhe më mënu me qatë propagandë 100 vjeqare të Sërbisë, me shëndru në fitore, me shëndru me hudh poshtat propagandë dhe me bo botën për veti. Këto ka bo Ibrahim Rugova me Lidëkën. E kjo është mrekulli. Po se shtetin fjallë ka pasat dominantin e vetë, dhe normalisht që edhe tjertë i kanë besu asaj. Po, absolutisht. E prandaj, se si kur mos ta kish bo botën për veti Ibrahim Rugova, ata nuk na kishin ndihmu neve në luftë, sepse ti nuk i ndihmon dikujt që ki një mendim të keq për ta. Apo? Por, e ka shëndrue propagandën e ish Jugoslavis edhe të Sërbis me qindra vjet edhe i boni meq botën. Kjo është kulmi i fitores, kulmi i suksesit të Lëdëkës, po thamë, në krye gjithmonë me Ibrahim Rugova. Hajde, po këthejemi tashtë e pjesa e viteve pas lufte. Sa e kanë bajt atë ritmin e të madhët Ibrahim Rugova, njerëzit pushtetarët në basë Rugove se kom fjallën, aja kanë zbej pakat emnin të mënë dhe dëkë, qëfar mendimi ki për krejt punën që është bonë masë kësaj kohë? Po, në dëgjo, të ne shqiptarët është një problem. Problemi malë është që ka gjelozi, ka egoizm, sepse për një njëri e thjesht që su marë fare me politikë, është që është normal kur veprimet e Ibrahim Rugovës nuk kanë më zbej. Edhe me generata, bile, historia ka me shkru e fmi tonë, nipat e mesat edhe kanë me mësue. A ti ku putu mundohë, në falë që putu në dërpej, pytja ishte në aspektin se në qëfë se ishkon e ndë Rugova gjallë, kishme qenë ma dominante se që është aktualisht. Absolutisht, aja nuk diskutohet. E, pytja ishte rrëtë kësoj. Jo në atë aspektin që e ka zbe dhe e ka shtrembëru Lidëkën. Po, Ibrahim Rugova nuk mundet me bumbo njeri tjetë, me zavendësu dikush nuk mundet, edhe me dashtë. Pra ndaj këta që kanë metë mas Ibrahim Rugoves, sa do që jënë mundu, sidomos Lidëkëja, njerëzit që janë Lidëkëja, kanë qenë dhe janë endin në Lidëkëja, mundohen me shkue në vi të Ibrahim Rugovës. Po normalisht nuk mund është si kur u konë Ibrahim Rugova, kjo është normale. Si zoti shpis nuk...